Administrata e Biden ka miratuar 60 milion dollar fonde emergjente për rindërtimin e urës së Baltimores, Francis Scott Key në Maryland. Ekspertët kanë bërë të ditur se do të duhet shumë vite që ura të rindërtohet. Guvernatori Wes Moore ka deklaruar se do të hiqen mbeturinat e urës rënë, do të largohet Anija dhe më pas do të nisë puna për rindërtimin e saj, e cila do të paraqes gjithashtu sfida. Anija e dali që ndodhet në urën Francis Scott Key është pothuajse e gjatë sa Kulla Eiffel. Autoritetet e kanë krahasuar me incidentin e vitit 2021, në të cilën u deshën 5 javë për të hequr një anije mallrash që u bllokua në kanalin e Suezit, dhe dallimi i vetëm këtu është se Ura Key është në majtë anijes. Hetuesit thonë po ashtu se do të duhet 12 deri në 24 muaj për përfundimin e plotë të hetimeve dhe nxjerrjen e shkaqeve zyrtare të tragjedisë. Dyshimet kryesore janë shkëputja e papritur energjisë elektrike brenda anijes që paralizoi plotësisht sistemin e drejtimit, duke çuar në humbjen e kontrollit të saj. Bilanci deri tanishëm është 2 viktima dhe 4 të zhdukur. Kjo tragjedi, sipas ekspertëve, mund të nxjisë inspektime edhe më të shpeshta ndaj anijeve më të mëdha që dërgojnë mallra në mbar botën. Zyrtarët thonë se shembja urës në një port kyç mund të përbëjë një rrezik për zinxhirët global të furnizimit dhe ekonominë amerikane, ku rreth 8000 vende pune mund të preken dhe në vijim. Efektet negative të shembjes do të përkthehen në një krizë globale, ku humbjet në ditë do të jenë rreth 15 milion dollar derisa porti të rihapet.